Qeveria ka miratuar programin për reforma ekonomike me të cilat synohet jo vetëm për mbushja e reformave evropiane në këtë sferë, por edhe rinjalli ekonomisë dhe hapja vendeve të reja të punës. Kryeministri Zoran Zaev miratimin e programit e ka njoftuar personalisht për mesërjetëve sociale, ku veç tjera shkruan se ekzekutivi aktual në vazhdimësi punon për arritje në qëllimeve që ka këj program. Në kontinuitet punojmë në përmirësimin e politikave ekonomike për rritjen e konkurrencës së sektorit të biznesit dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Qeveria në seancën e 41-të miratoi programin për reforma ekonomike 2021-2023, e cila është obligim është pjesë e reformave konform procesit eurointegrues. Ky dokument strategjik është pjesë rëndësishme e procesit paraqasjes drejt Bashkimit Europian. Programi për reforma ekonomike përmban tre shtylla kryesore: projekcione makroekonomike, plan për buxhet për tre vite të ardhshme, si dhe reforma infrastrukturore që kanë ndikim në rritjen ekonomike. Zbatimi i këtyre reformave, siç thuhet në njoftimin e kryeministrit Zaev, është për strategjik dhe prioritet i qeverisë për lëvizjen e ekonomisë dhe rritjet e përshpejtuar. Ekonomia në përgjithësi, likuiditeti i kompanive dhe vendet e punës kanë pësuar mëse shumë të nga efektet e pandemis me COVID-19. Deri më tani, qeveria ka miratuar katër pakut të mbështetjes ekonomike për kompanitë dhe qytetarët e prekur drejt për drejt nga kriza ekonomike dhe shëndetësore, ndërsa së fundmi është duke u diskutuar edhe pakoja e pesë Por kreu qeverisë dhe dikasteri financave, ka thënë se këto masa janë të përkoshme dërsa për një ndihma afat gjate dhe shpëtim të ekonomisë vendore, kanë vlerësuar se në reforma thërbësore dhe një strategje shëndosh ekonomike.